Pushimet në Shqipëri janë kthyer në një tragjedi për 4 turistë nga Rusia. Natalia Burenkova, 58 vjeqe, Sergej Burenkov, 60 vjeqe, Nikita Belousov, 37 vjeqe dhe Katerina Burenkova, 31 vjeqe, kanë gjetur vdekje në një nga dhomat e saunës të Hotel Gloria në qerret të Kavajës. 4 turistët u gjetën të vdekur brenda saunës së hotelit, pasi nuk ishin bashkuar me pjesën tjetër të grupit. Nuk dihet nëse kjo ngjarje rënd ka ndodhur për shkak të defektit teknik, për fajt të stafit të hotelit apo për shkak të vetë turistëve. Këto dyshime do të sqarohen në vijim nga grupi hetimor që tashmë ka nisur hetimet për zbardhjen e rastit. Stafi i hotelit është shoqëruar për të dhënë dëshmi lidhur me ngjarjen. Ndërkohë Top News ka mundur të mësojë se ka qenë recepcionisti i hotelit ai që ka gjetur trupat e pajet të 4 turistëve rus, ndërsa ka njoftuar menjëherë policinë. Burime nga Prokuroria e Kavajës thonë se hetimet po kryen në dy drejtime për rastin. Instituti i Mjekësisë Ligjore po kryen ekspertizën e trupave të pajet për të zbardhur shkaqet. Paralelisht po zhvillohet dhe ekspertiza për analizat bakteriologjike të ambienteve të saunës së Hotel Gloria. Fotografitë që shihni tregojnë dhe luksin e hotelit me 5 yje, ku dhe ishin vendosur prej një jave turistët rus. Pishina, drita verbueste, rehati dhe relax janë fjalët që mund të përshkruajnë këto ambiente që u kthyen në varrin e 4 personave. Në rrjetet sociale Gloria Palace reklamon dhe ambientet e saunës, dyert e së cilës u mbyllën këtë të premte, me dy çifte të rus duke bërë që të katërt të asfiksoheshin dhe të humbisnin jetën. Për ngjarjen e rënd, autoritetet shqiptare kanë vënë në dieni dhe selin diplomatike ruse në vendin tonë.